trajner të Rismet Munishi synohet që vitin arshëm fillon kjo ndeshje. Aqilanti jet njëra ndër ekipet që do të pretendoj lartë. Sërish Hila. Ata është një mundësi Huseini në kranë e djathë. Arkimi është i ti. Gjuajtje me kokë. 1-0. Kalone e përsi Gjilani. Se për shandin që ka startu sot edhe qka është marë nësishë? Në fakt jemi kapim. Hajdari. Hajdari pas ka shënuar. Fiton Hajdari. Se ka shënuar të gjithë pas Kelmendit. Ka shënuar fiton Hajdari. Falenderojmë edhe regjin. Nuk patë mundësi ta shojmë minutat për të dëshmuar tek Ismet Munishi. Shojmë është Shabani dhe Fazliu. Shabani ka arkuar në shtyllë në dytë. Gjuajtje. Pram portës e Kolishit. Ka mundur të barazot. Rezultati shumë letë. Qendër mbrojtë se ardhë janë Cuculli. Nga mbrojtja erdhe. Shumë njerë dalën e ti. E kishin harruar fare. Dobet të babon buqa. Arkimi në zonë. Shtyllën e dytë. Është rëzuar Astrid Fazliu. Direkt. Apo do të arkoj. Gjuajtje e Prognit. Jashtë portës. Traktoria ishte e mirë. Humbje topin në mes në fushës. Është Hila. Për balë e ka Cuculin. Gjithë një Hila. Gjuajtje me të majtën. Asgjë gol out. Një pjesë e dytë e parë zhgënyse në parë i ndeshjes. Do të kisha pas dëshirë në momentin kur është e përshtatshme të na japësh një emocion të derbeve të kaluar. Të shohim këtu gjithë Shabanin gjuajtje. Pram portës me të djathën që nuk është këmbë e tij e preferuar, por ishte rrezikshëm u desha. Fitore secilit prej futbollistëve dritës së Gjilanit për gjatë gjithë vitit. Absolutisht udhëtësive dyja klub kur u zëvendësua vetëm Haji Musa Lujti edhe Ergun Ahmeti si sulmues, por nuk është ajo pozicioni i tij. Limani këtë në zonë mbron gjuajtje të Fazliut, por është barazuar rezultati. Presli i posa inkuadruar pas një pritje jo të mirë të Kolishit të dytë. Shohim barazimin e rrezikut i pari me shundi për futbollistin në fjalë pa Presli. Shohim depërtimin në kranë e djathtë Limani, gjuajtje Fazliut më pas nuk arrin që askush ta heqë atë top të cilin e mbrojti fillimisht Kolishi. Limani e lëshon topin përpara për Shabanin. Shabani gjuan, intervenon Kolishi. Ai ishte duke pasuar apo duke gjuajtur rrugën tek Shabani pas ndërhyrjes së Aragos. Limani një herë mendon ta të gjuajë apo jo, e shtyen topin përpara për Shabanin dhe më pastaj pret në dhe hapin e dytë falso, pikrisht në Gjilan pas Prishtinës, duke mos e fitu ndeshjen edhe nëse të tenton me mbri Evropën, këtë rast vendin e dytë që dërgon në garat evropiane, atëherë duhet Ballkani me në poshtë brenda edhe ndeshjet e radhës mos më hyjnë.